mirë më ngjesi, miqtë e mi, nga një vlog tjetër të ri që po e hap në këto momente. Dhe ne jemi në makinë tani dhe po shkojmë drejt një dyqani që duhet të blej ca tabletes për pastrimin e espresso machine. Në fakt, kam gati një muaj që e kam bler dhe hapi dritën dhe duke parë video dhe duke parë ato që të mësoj se qa kishte, pse kishte hapa të dritët, hape dhe librin për të mësuar, edhe duhen tabletes, janë që posta fatë sa tabletes që duhet për pastruar, që këshu povemi atje dhe të blej. Atër desha të thoshja, me që pahap të voglin vlogun e ri, mua më quaj Leti dhe unë kam kanalin tim në YouTube dhe do të shëroja që të më bëni një like, një subscribe të kanali im dhe mbrem kam hedhur video, shikojeni, nuk është shumë minuta, 7 minuta, 6 minuta, një diçka e tillë. Shikojeni dhe më bëni like, share dhe subscribe. E hapa në mëngjes këtë vlogun tim dhe nuk kam gjëruar se çka kam bërë gjithë ditën. Ora është një ora 5. Dhe qysh e thash që ne vajtëm për të marrë ca, të marrim ca tableta për kafen, për espresso machine, për të pastruar dhe nuk gjetëm atje, po kërkuam në një vend tjetër sepse atje i kishin në lang dhe unë në lang nuk dija si ta përdorja. Dhe desha në tablete si pun aspirine. Që kështu vajtëm kërkuam, i gjetëm. Dhe kam ardhur, kemi shumë që kemi arë në shpi, kam ardhur dhe kam bërë gjithë punë të shpis, biles kam dhe pastruar preson, strosh, të do ko, të do dhe punë dhe të përkushtosh, ati se do të pastrosh në të gjitha anët, nga që ishte vetëm, ishte sot pastrimi parë, që po i baja që duhet bëhet njëherë në muaj, nga që ishte pastrimi parë, që kështu duhet të fokusohesh atje dhe duhet të ta bëja do më thënë sistematikisht ashtu si që duhej, si që më të regon të tek libri, nga që ishte herë parë. Herë tjetër, unë do të dojë të regoj se si mund të pastrosh një makinë në espresso, janë këto të rejat që kanë dalur, por këto të bëjë si për surprizë, do të bëjë dhe dy të regoj dhe markën dhe si pastrohet dhe si funksionon. Herë, unë sa po kam varuar, marova punët, do marrë të gatuaj në qik për dark.
përshëndetje miqtë mi, edhe një ditë tjetër, nuk më logoj. Jemi në një ditë tjetër. Sot është ashtu. E kam hapë, më duket kamerën që kam gjuruar nga e martë e mërkura, më duket kur kam qenë e mërkura që kam qenë pushim, dhe nuk e kam hapur më dhe po e hap sot. Atëherë, un kam marrë nga puna dhe kam një dy orë, edhe thashë të bëja një dush. Një shower për lavatë flokun, që mos ta laja në dark. Në fakt, unë flokun e laj vetëm dy herë në javë, për shkak se nuk është mirë që ta lash, domethënë çdo ditë. Flokun nuk është mirë se bie edhe më shumë floku. Dy herë në javë është më së e ditur, më së maksimumi domethënë që duhet ta lash flokun. Nuk e di për vajzat e tjera ose për gratë e tjera që mund të lajnë flokun, por unë për vetë time e laj vetëm dy herë një flokun. Kurse trupi dihet natë për natë, ditë për ditë. Atëherë, unë e kam mbështjel flokun kështu, dhe si u thashë, sa po kam marrë nga puna, e desha të bëja një dush në më të relaksohesha, dhe nuk desha të laj e natën, nga që nuk duhet të flëme kokë të lagur, të thoni po mund të thash, me thashëse, të kresh, edhe shuja. Ama po e lava natën, atëherë unë do debelosem maksimum, edhe do t'a lë ashtu, do t'a mbledh dhe do fliqum. Që këshu më mirë t'a bita ni, ditëm, që jam ditëm dhe më tënë edhe lëviz, bëj pun të shpis, ato që duhem bërë, edhe të marrë t'a kre dhe t'a rekulloj flokun. Por e mira, një këshill që mund t'ju jipja, nuk e di dhe vajzat e reja, po dhe gratë në moshën time, mos e lani në dark flokun edhe të flini një gjumë. Nga njëherë bëhet se nga njëherë debelosemi të themi të vërtetën. Dhe debelosemi dhe flëme, hajde mos e s'ka gjë edhe flëme kokë të lagur. Okay? Nuk duhet bërë se duhet, dhe më thënë nuk duhet që të lagështira të mbetet në kokë edhe bën shumë keq për kokën. Shumë keq, dhe më thënë për dhimbjet e kokës. Dhe që kështu mund të keni vazhdimisht dhimbje koke dhe kjo mund të jetë edhe një shkak, domethënë që kur thoni kam imigranies, kam dhimbje koke, është edhe kjo, domethënë larja flokut në darkë dhe flëm gjumë dhe belosemi nuk e krehim, edhe jetë edhe kjo një shkak i dhimbjes së kokës, okay? Ja dhe shkaket e tjera, po dhe kjo mund të jetë një shkak, domethënë. Me aq sa kam kuptuar unë. Dhe që kam, do më thënë, rezultuar në veten time, që kam pas rezultat në veten time, unë po e lava kokën në dark, edhe fli gjumë, kur debelosem dhe ashtu, unë njëherë kam dhimbje kokën të nesërme. Nuk zgjohem mirë, okej, mund të zgjohem relaksuar dhe ashtu, por prapë nuk zgjohem mirë edhe të kem dhimbje kokën gjatë gjithë ditës. Kjo është këshilla ime. Atëherë, unë kam marrë nga puna, kam pirë një vetëm një kafe, nuk kam grenë. Nga që kisha mëngjes shumë të mirë, breakfast, nuk hëngra, dhe kjo. Tani, për pas ditën, unë nuk e di se çfarë do bëj, se çfarë do plane do bëj, nuk e di se do kem ndonjë plane, vetëm do rri këtu në divan edhe do shikoj vetëm televizor. Unë i thava flokët, tani e hoqja dhe peshqirin, dhe ja ku është përfundimi, i bura dhe një çikë vaj, nuk i kam shtrirë në fakt, me pjastër, vetëm sa i thava, dhe u kam një qik vaj vetëm tek majat, do më thonë për djegjit që i shkakton tharja dhe pjastria, edhe këta, dhe nuk kam bërë që. Vetëm jam ullur, kam shikuar edhe një dokumenter tani në darë. E, tani që po flasim në këto momente, po të gjohë shumë zhurma të fishek zjarëve, dhe Biles ka marrë ca klipe të cilat do t'i lë në fund, dhe për këtë do desha që ta mbyllja këtë vlogun tim që është afërsisht 10 minuta, dhe do desha të më komentoni dhe të më lini emrin tuaj, dhe që t'i përshëndesja në vlogjet e tjera, ose në vlogun tjetër të radhës që do vij. Ju faleminderit shumë për shikimin që keni ndjekur deri tani në këtë minut, deri në fund, dhe do të desha një subscribe nga juve edhe një like. Ju përshëndes, të jeni mirë dhe t'ja kaloni mirë. Mua, mua, love!